Uj bora, freskia e burimit të lasht. Orizi gold, bravo nga rauq, vaj fjoll. Të gjithë e dinë, Amerika është e varur nga nafta. Edhe më parë kemi pasur reduktim të prodhimit dhe rritje çmimesh, por gjërat nuk janë më si më parë. Sot është shumë e nevojshme të heqim dorë prej saj. Është urgjente sepse ne po financojmë të dy krahat në luftën kundër terrorizmit. Ushtrinë amerikane me taksat tona dhe mbështetësit e militantëve islamik duke ju bler naftën. Të gjitha çështjet që lidhen me sigurinë kombëtare i kanë rënjët tek nafta. Terroristët dinë se nafta është thembra jonë e Akilit. Duhet të largohemi menjëherë nga nafta pasi përdorimi i saj po shkakton gjithashtu ngrohjen globale. Ndryshimi që po i shkaktojmë në klimës është më i shpejti në miliona vitet e fundit. Është urgjente sepse Azia dhe Europa po investojnë shumë më tepër se Shtetet e Bashkuara të Amerikës në teknologjinë ekologjike, një prej industrive me rritjen më të lartë në shekullin e 21-të. Kjo do të kushtojë me miliona vende pune. Tregu kinez do na mbys fare. Ekziston një program me 12 pika, i cili do të na largojë nga nafta, por momentalisht kërkohet shumë punë për ta hequr këtë barr nga shpatullat. Shkojmë. Analisti i çështjeve me jashtë në New York Times. Mbushje me hidrogen. Autori i librit Bota është e shesht. E pabesueshme. Dhe fituesi i 3 çmimeve Pulitzer. Më mirë vdes. Thomas L. Friedman do të na tregoj se nga se rrezikohemi dhe si do të çrohemi nga varësia që kemi krijuar ndaj naftës. Liderëve u pëlqen shumë Forestradat. Sa më të mëdha, me hapësirë edhe të rehatshëm. Ja dhe sistemi me kamerat e instaluara nga pas. Vizitova panairin vjetor të makinave në Detroit, sepse në thelb të krizës energjetike gjendet kërkesa jonë e pashtershme për benzinë. 97% e transportit në Amerikë varet nga nafta. 230 milion automjetet në Amerikë djegin mbi 50% të sasisë naftës që konsumojnë. Dhe ato shkarkojnë 1/3 e gazrave serë që lëshojnë çdo vit. Ne ju ofrojmë makina shumë të fuqishme. Natyrisht që jo të gjitha makinat janë njësoj. Hammerat e General Motors harxojnë 20 litra për 100 kilometra. E pyeta drejtorin ekzekutiv të General Motors, Rick Wagonerin, se përse i prodhojnë ende hammerat kur ata shërbejnë vetëm për të udhëtuar nga një pikë karburanti në tjetrën. Ne e plotësojmë kërkesat e tregut. Përpiqemi të parashikojmë nevojat e tregut. Ne nuk kemi krijuar kurrë një makinë të cilën më pas t'ua kemi shitur njerëzve me zor. Hammeri më i madh u nxor nga tregu së fundmi për shkak të rënjes së shitjeve, por modelet e tjera gjenden ende në treg. Me këto çmime karburanti, njerëzit detyrohen të blejnë makina hibride. Shitjet e hibrideve u rritën me 141% nga viti 2004 në 2005. Një makinë hibride ka një motor elektrik i cili punon i pavarur nga motori me karburant, duke reduktuar kështu ndjeshëm sasinë e lëndës djegëse. Motori elektrik lidhet me një bateri e cila rikarikohet sa herë nga dalsoni apo shtypni frenat. Ndërsa një makinë e zakonshme harxhon 9 deri në 10 litra naftë për 100 kilometra, një hibrid mund të përdorë të njëjtën sasi karburanti për dy fishin e distancës dhe të paksojë edhe ndotjen. Tani të gjitha kompanitë amerikane të makinave po e adaptojnë këtë lloj makine. Është parashikuar që të dyfishojë distancën e kryer në autostradë. Jemi shumë krenar. Por japonezët janë më përpara. Ja gjendja jon sot. Si Fordi ashtu edhe General Motors po mbyllin fabrikat dhe po pushojnë mijëra punëtorë. Ndërsa për Toyota-n, ky ka qenë viti më i mirë në histori. Ju paraqesim Super Shift e Fordit, makina e parë në botë me tre sistemet veçanta energji. Këtu Fordi po prezanton Super Shift, një kamionçinë ekologjike. Tapiceria është shumë e veçantë. Sargon. 20 litra për 100 kilometra. Wow, sa shumë. Së shudi që japonezët janë shumë për para nesh. Faleminderit, e pa besueshme.
Poshtë ishin makinat e së ardhmes, shumica prej cilave dukeshin si të kishin dalë nga filmat fantashkencor. Por kam frikë se ato nuk janë për familje. Prandaj mendoj se me këtë ritëm, zorë se do të shpëtojmë nga nafta. Situata e sotme është e ngjashme me krizën e viteve 70. Në atë kohë çmimi i karburantit kapi majat dhe çoi në shpikje të energjive alternative dhe shfrytëzim më të mirë të karburantit. Në fakt, nga viti 1977 deri në vitin 1985, importi i naftës në SBA nga Gjiri Persik ra me 87%, ndërsa konsumi në total u reduktua me 17%. Por ne reaguam aq mirë sa që tregu u mbi ngop me naftë dhe OPEC-u reagoi. Në vitet 70, kur Sheiku Yamani foli në mbledhjen e OPEC-ut në Londër, deklaroi: "Do të ulim çmimin e naftës për të shkatëruar investitorët e Wall Streetit dhe më pas do të rrisim çmimin sërish." Dhe pikërisht, këtë kanë bërë çdo dekadë. Por çfarë ndryshon këtë herë? Shumë gjëra. Terrorizmi islamik ka ndryshuar situatën gjeopolitike dhe dollarët e paguara për naftën tani po financojnë rrjetet e militantëve islamik. Politikanët e të gjitha partive kanë nisur ta kuptojnë se sa e dëmshme është kjo varësie politikës së jashtme amerikane ndaj naftës, e cila na detyron të krijojmë alianca të reja politike me disa njerëz shumë të rrezikshëm. Kali edhe Ani kanë vendosur një afishe në parakolp ku shkruan: "Osama bin Ladeni e urren këtë makinë." Koalicioni i çlironi Amerikën synon shkëputjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga nafta e huaj. Në grup gjen njerëz të ndryshëm, që nga ambientalistët deri te një ish drejtori CIA-s, që nga vendimarrës republikan dhe demokrat, e deri te udhëheqës televizjes evangjeliste. E dini se udhëheqësit evangjelist kanë kërkuar ndalimin e ngrohjes globale? Evangjelistët e krishterë kanë bashkuar forcat me armiqtë e tyre tradicional, liberalët dhe demokratët, për këtë çështje. Dhe me ndihmën e Zotit, ne mund të ndalojmë ngrohjen globale. Si vallu bashkuat? Të gjithë e dim se ka njerëz të ligj që mezi presin të na vrasin. Ne kemi nevojë për burime energjetike të cilat janë në duart e një populli i cili adhuron vdekjen dhe na do të keqen. Siguria dhe mjedisi janë në rrezik. Duhet të bëjmë diçka tani. Shfrytëzimi më i mirë dhe burimet alternative nuk janë më një luks. Prandaj lind nevoja të ndryshojmë. Koalicioni ka lobuar pranë Kongresit për të miratuar një ligj i cili do të kufizojë varësinë tonë nga nafta dhe do të inkurajojë përdorimin e automjeteve më efikase. Është e kuptueshme që kjo temë ngjall debate. Ku i gjen parat Irani që prodhon armë të shkatrimit të masë? Jo nga shitja e mikrochipëve. Ku i gjetën parat pakistanezit që blen teknologjinë e armëve bërthamore nga kinezët? Ne jemi në luftë me një ideologji, dhe kjo ideologji është Islami radikal, dhe ne nuk mund ta fitojmë luftën kundër Islamit radikal përsa kohë do të financojmë palën kundërshtare. E drejtë. Gjatë luftës së dytë botërore ne goditëm linjat e furnizimit, por në këtë luftë nuk po e bëjmë. Në fakt po bëjmë krejt të kundërtën. Jo vetëm që nuk po i ndërpresim këto linja, por ne po i furnizojmë me para. Po tregojmë edhe më budallin se sa atëherë kur Lenini deklaroi se kapitalistët do të na shesin litarin me të cilin do t'i varim. Po veprojmë më keq sa atëherë. Tani ne po paguajmë vetë litarin ku do të varemi. Dhe për mua kjo është një çmenduri. Koalicioni çlironi Amerikën po përpiqet të hartojë një politikë realiste mbi energjinë. Sipas realitetit të vjetër, të përsëritur pa pushim nga politikanë të lidhur me interesat e naftës, ishte naive të mendojë se burimet alternative do të sillnin ndonjë ndryshim. Për momentin duhet ta pranojmë se nafta plotson 100% të nevojave tona për transport. Kjo do të vazhdojë edhe për vitet në vijim. For years down the road, this will continue to be true. That's not something that I'd plan. Por kjo është e gabuar. Një shembull tipik i mentalitetit të para 11 shtatorit. Realiteti i ri në tregon se nuk mund t'i lejojmë vetes të lemë njan burimet alternative. Në mungesë të një politike vizionare mbi energjinë, disa amerikanë kanë marrë iniciativën për t'u çliruar nga varësia ndaj naftës. Por te i faktit se parat me të cilat blejmë naftën shkojnë për të pasuruar armiqtë e Amerikës, gjendet edhe një tjetër çështje, e cila e bën këtë krizë energjetike të ndryshme nga gjithçka që kemi përjetuar më parë. Është kërcënimi që vjen nga ngroja globale për planetin dhe jetën tonë. Prandaj bëra një vizitë në qendrën për kërkime atmosferike në Boulder, Colorado, për të mësuar se çfarë mund të na thonë shkencëtarët më të rëndësishëm të qeverisë amerikane mbi ndryshimet klimatike.
Një prej detyrave tona është i komunikojmë zbulimet shkencore publikut. Bill Collins, drejtori i Qendrës për Modelimin e Klimës Globale, është një ndër kontribuesit kryesor në një prej studimeve më të mira mbi ndryshimet globale. Ai më tregoi vendin më të rëndësishëm të qendrës, laboratorin Pamor, ku superkompjuter krijojnë modele të ngrohjes globale. Tom, ky është simulimi ynë mbi ndryshimin e temperaturës nga mesi i shekullit të 19, që është edhe fillimi i revolucionit industrial. Çdo kuadër përfaqëson një vit dhe ngjyrat bëhen gjithnjë dhe më të ndezura sepse planeti po ngrohet. Zonat me blu që tregojnë pjesë të ftohta të planetit po zhduken. Po zvoglohen. Nga fundi viteve 1990, kemi 5 vite më të nxehta të regjistruara ndonjëherë. Tani, po parashikojmë të ardhmen edhe do të shohim ngjyrat portokalli dhe të kuqe, të cilat, siç dimë, shkaktohen nga përdorimi i lëndëve djegëse me prejardhje fosile. Për këtë, nuk ka më asnjë dyshim në rrethet shkencore. Po çfarë do të ndodh? Si fillim, do të nisë shkrirja e Groenlandës. I gjithë akulli i Groenlandës, i cili do të arrisë nivelin e detit në botë me 7.5 metra. Çfarë efekti do të kishte mbi New Yorkun? Do të lindë nevoja e ndërtimit të një dige shumë të lartë për rreth New Yorkut. Do të prekte shumë brigjet e Shteteve të Bashkuara. Shtetet tjera do të përmbyteshin tërësisht. Bill, nëse do të kishe mundësinë të thoshe me pak fjalë atë që ke mësuar këtu, bazuar në faktet shkencore, çdo të thoshe? Do të thoshe se po kryem një eksperiment shumë të rrezikshëm në shtëpinë vetme që kemi. Me rreziku në rritje dhe mungesën e masave nga qeveria dhe industria e automobilave, Amerikanët janë të detyruar të gjenë vetë mundësi për të qliruar nga varësia prej naftës. Në bodrumin e një ndërtese të vogël në periferi të Aspenit, Colorado, gjendet një grup i quajtur krijuesit e fibrave, i themeluar nga ambientalisti dhe fizikanti Amory Lovins. Ata prodhojnë skelete makinash ultra të lehtë me fibra karboni. Ja dhe fibrat e karbonit. Këtu kemi 48.000 fije. Ne botuam një libër të quajtur Të fitosh garën me naftën, ku tregojmë se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të heqin dorë nga nafta deri në vitin 2040, duke arritur fitimet e bizneseve, duke rigjallëruar ekonominë dhe duke përforcuar sigurinë kombëtare. Si? Zgjidhja është shumë e thjeshtë. Në fillim duhet të rifishuar efikasiteti makinave, kamionve dhe aeroplanve. Nëse prodhojmë makina ultra të lehta me këto materiale, do të heqim gjysmën e peshës, do të kushtojmë gjysmën e karburantit, edhe po të kemi motor hibrid, atëherë kemi të rifishuar efikasitetin. Po, mund të vendoset si para, ashtu edhe pas makinës. Makina është më e sigurt sepse këto materiale mund të thithin 12 fishin energjisë së shkaktuar nga përplasja për kilogram, krahasuar me çelikun. Mund të përplasesh në një mur me 60 km në orë dhe sërish të mos psosh dëme serioze. Ja dhe pjesa që sapo krijuam, Tom. Dhe pasi të kalojnë në presë, do të ngjasoj me pjesët e tjera. Pra këto materiale janë të forta. Shumë të forta. Duhet ta shoh sa të fort janë. Do ta thyej njërin. Plastik është. Do të provosh të hidhesh sipër. Pse jo? Vendose mbi dyshemë dhe kërcej sipër. Keni ndonjë çekish më të madh? Ma jep pak. Treq. Më pyete për automobilin. Ja si duket kur montohet makinë. Të gjitha kompanitë kryesore të makinave kanë shfaqur interes për skeletet ultra të lehta. Sipas këtyre djemve, këto materiale do t'i shohim në rrugë për 5-6 vjet. Provoj sa e lehtë është. Nuk e ngre dot. Sigurisht që e ngre. Nuk është çelik, por fibra karboni. Uaj, jam i fuqishëm. Por jo edhe aq. Amori, çfarë është kjo? Amori më çoi në shtëpinë e tij në Institutin e Maleve Shkëmbore për të më treguar një tjetër element të rëndësishëm që do të na largojë nga nafta. Është etanoli, një lëndë djegëse e prodhuar nga bimët. Pasi të kemi kursyer gjysmën e lëndës djegëse nga pesha më e lehtë, gjysmën tjetër mund ta sigurojmë nga lëndë djegëse biologjike si etanoli i prodhuar nga ky bar. Nga ky bar? Po, ky bar prerie është 1 metër i gjysmë deri në 2 metra i lartë. Është shumë vjeçar, del vetë çdo vit. Nuk ka nevojë për vaditje dhe as për pesticide. Pra nuk është misër. Ne prodhojmë etanol nga misri, kurse ky është bar i thjeshtë. A prodhon më shumë energji se sa misri? Po, ka më shumë vlera energjetike, nuk ka nevojë për investime të mëdha kapitale dhe jep dy fishin e prodhimit. Mjafton ta presësh dhe ta çosh në fabrikën e etanolit. Në fakt, Brazili e siguron gjysmën e lëndës djegëse që i nevojitet nga etanoli i prodhuar prej sheqerit.
Ai edhe mund të eksportojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por Washingtoni ka vendosur një tarifë 100% për të mbrojtur fermerët amerikanë, të cilët prodhojnë etanol më të shtrenjtë nga Misri. Edhe për shkak të kësaj tarife, Brazili do të eksportojë etanolin në Kinë dhe në Japoni, edhe jo te ne. E pabesueshme. Brazili qen nga Arabia Saudite e hemisferës sonë. Ai ka një burim natyror dhe ne nuk e lejojmë të hyjë në SBA. E për një tarif 100% është pengese konsiderushme. Sa është akciza e naftës? Zero. Natyrisht. Në kënetat e Kalifornisë jugut është mbledhur një grup i vogël inxhinierësh, të cilët po punojnë mbi një makinë që mund të ndryshojë mënyrën se si udhtojnë. Brenda këtij garazhi të vogël në Monrovia, Kaliforni, ata po konvertojnë hibridët në makina me prizë. Ata zëvendësuan baterinë origjinale të fabrikës me dy bateri më të mëdha, të cilat karikohen duke i futur në prizë. Kjo e lejon makinën të kryejë të njëjtën distancë si një hibrid normal me gjysmën e sasisë së karburantit. Greg Hanseni është inxhinier në një kompani të vogël që merret me konvertimet. Tani duhet ta zvendësojmë me sistemin tonë. Heqim baterinë nga makina. Tom, më ndihmon pak? Qen ka rënd. Unë jam inxhinier. Më tregin shumë teknologjitë që lidhen me të ardhmen e transportit. Por gjithashtu jam i shqetësuar edhe për pozicionin e Amerikës në një botë me më pak lënë djegëse fosile. Nuk ka lidhje vetëm me ajrin e pastër, por edhe me ndikimet në ekonominë tonë, kur ne paguajmë 2 dollar për litër, ndërkohë që luftojmë me Kinën për një rrip toke në lindjen e mesme. Felix Krameri është ideatori Kalkars.org, një organizatë virtuale për hibridet me prizë. Atëherë Felix, cili është përfitimi kryesor nga këto makina? E po një Amerikan, kryen rreth 30 deri në 40 km në ditë. Po të kishim një bateri, atëre mjafton të ta karikonim gjatë gjithë natës dhe pastaj në mëngjes, makina do të ishte gati për rrugë. Nuk ka më arsye për të vajtur tek pikat e karburantit. E pyeta Felixin se nga i lindi kjo ide. Bleva një Toyota Prius, edhe aty gjeta një buton të zi të vogël, që nuk kishte asgjë të shkruar. Shumë prej pronarëve të Priusit po bisedonin në internet, edhe europianët e japonezët na thanë se mbi të shkruante AE, automjet elektrik. Na doli që ky buton e mbante makinën në punë edhe për 1 kilometër, ndërkohë që motori me karburant fikej tërësisht. Kështu që nisi një diskutim në internet ku të gjithë hidhnin idetë e tyre. Ne po përpiqeshim ta riaktivizonim këtë buton. Në fund, arritëm në përfundim se mund ta konvertonim makinë. Ja dhe prototipi original i përfunduar gati një vit më parë. Bateritë instalojnë këtu. Ja edhe sekreti. Ja si e fusim në prizë, këtu qëndron ndryshimi. Dhe sa litra do për 100 km? Rreth 2 litra karburant. Wow, do ta provoj. Në fakt po ta mbushësh me etanol E85, i cili përmban vetëm 15% benzinë, atëherë do të keni një makinë e cila me 1 litër do të bëj 200 km. Atëherë Felix, unë dua të konvertoj hibridin tim. Sa do të pushtoj? 10-12 mijë dollar. Por besoj se Toyota mund të shesë këto makina me një çmim vetëm 3000 dollar më të lartë se sa ai një hibridit zakonshëm. Më shpjegoj diçka. Toyota ka qenë shumë ekologjike. Përse nuk e ka pranuar këtë ide? E ka shumë spekulime, por pa dyshim që një arsye është se Toyota ka shpenzuar miliona dollar duke u shpjeguar njerëzve se ata nuk ishin nevojë për t'i futur në prizë makinat me bateri. Mesazhi ishte se këto makina nuk ishin nevojë për prizë. Por Toyota nuk ishte prodhuesi i vetëm i hibrideve që u kundërvu këtyre makinave. Edhe Honda nxori këtë reklam. Nuk e përse ta fusësh në prizë. Synimi ynë është të informojmë njerëzit edhe duam që të rrisim presionin ndaj Toyotës, që ajo të nisë prodhimin e këtyre makinave. Por të gjithë prodhuesit e mëdhenj të makinave janë të bindur se amerikanët nuk do t'i blejnë makinat me priza pavarësisht se sa mund të kursejnë nga karburanti. Sepse nëse këto kompani do të mendonin se mund të nxjerrnin fitime nga shitja e tyre, atëherë do t'i kishin prodhuar. Një pjesë e skepticizmit të prodhuesve lidhet edhe me eksperiencën e tyre
me reklamimin e automjeteve elektrike në vitet 1990. Nga mesi viteve 90, kryem një revizje shumë interesante me programin ton të mjeteve elektrike, duke shpenzuar shumë para, gati gjysmë miliard dollar në mrekulli teknologjike. Por, ajo rezultoi në një dështim të gjithanshëm, sepse askush nuk donte që ta blinte, pasi nuk kishin ku ta karikonin. Një shembull tipik i një ide interesante që nuk gjen treg. Prandaj po kërkoni një zgjidhje dhe menduam se bateritë me hidrogen janë gjëja e duhur. Morëm vendimin e duhur. Ndizet si makine zakonshme? Po. A mund të jetë makina me bateri me hidrogen makina së ardhmes? Jam i bindur se dashuria e amerikanëve me makinat nuk do të mbarojë ndonjëherë. Është një shpikje amerikane, një simbol i shpirtit tonë të pavarur. Natyrisht që simbolet ndryshojnë nga realiteti. Amerikanët janë më të varur se kurrë ndaj naftës. Ja disa fakte. Transporti në Shtetet Bashkuara të Amerikës harxhon deri në 2.2 milion tonë karburant në ditë. Amerika, ku jeton vetëm 4.5% e popullsisë së botës, konsumon 1/4 e naftës së saj. Thuaj se gjysma e kësaj sasie shkojnë për automjetet e pasagjerve, furistradat, kamionçinat, të cilat janë edhe burimi kryesor i gazeve serë. Tani të gjithë prodhuesit e makinave po e kërkojnë zgjidhjen tek automjetet me bateri hidrogeni. Bill Reinhardi është menaxheri për teknologjinë avancuar te Toyota. Një makinë e tillë merr hidrogjenin dhe oksigjenin, i bashkon dhe krijon elektricitet, ndërsa mbetja është vetëm ujë. Pra është një zgjidhje shumë e pastër, por kemi ende rrugë për të bërë. Kur mund të dalë në treg për 2 dekada? Pra do të udhtojmë me hidrogjen? Po. Ndizet si makinë zakonshme? Po. 2 dekada janë shumë kohë dhe disa mendojnë se makinat me hidrogjen janë aq të avancuara sa që nuk do të kenë sukses në treg. Sa karburant harxhon? Nuk di të ta them sepse ajo nuk punon me litra. Kuptoj. Por udhimi me shtëpiaken Sandy Spalino në prototipin e prodhuar Honda është befasues. Është shumë e qetë, nuk emeton gaze dhe udhëton butë si një makinë golfi. Unë e përdor për ditë, marr vajzat nga shkolla dhe bëj pazarin. A të ndalojnë njerëzit për të të pyetur se çfarë është kjo makinë? Vazhdimisht. Vërtet? Çdo ditë. Makinë me bateri është ajo? Po. Wow, s'kisha parë ndonjëherë. Me këtë makinë një njerëz, e dia. Po ju paraqesim makinën e parë familjare me bateri. Nuk janë si të filmave fantashkencë. Sandy Spalino dhe i shoqi Johnny jetojnë në Redondo Beach, Kaliforni. Ata u përzgjodhën nga Honda si familja e parë që përdor makinë me hidrogjen për të mbledhur të dhëna se si ecën makina në jetën e përditshme. Që atëherë, ata janë bërë të njohur. Erika, po të çoj edhe ty në shtëpi. I thash vajzave se në makinë do të kishim edhe kamera, por ne jemi mësuar. Fotografët na ndjekin gjithandej. Është shumë e vështirë. Makina bën 250 deri 300 km me një ngarkesë hidrogjeni dhe Spalinot e mbushin rreth 2 herë në javë. Gjithnjë kam dashur ta them këtë. Mbushe me hidrogjen. Në rregull. Do t'i bëjmë shërbim të plot sot. Duhet të hapim këtë kapakun këtu. Të nxjerrim tubin, ta bashkojmë me këtë edhe të lëshojmë hidrogjenin. Shpërndani kupon? Po, e fiksojmë kështu. Pastaj shtypim butonin dhe makina nis të mbushet. A mund të jetë hidrogjeni kura për njerëzit e fiksuar pas naftës? Në pamje të parë duket si zgjidhje e përkryer, edhe pse makina aktualisht kushton 1 milion dollar. Me pak zotësi dhe prodhim në masë, çmimi padyshim që do të bjerë. Steve, nga e siguron energjinë e cila prodhon hidrogjenin? Kjo është një pikë që furnizohet me energji diellore. Këto janë bateri fotovoltaike, të projektuara dhe të prodhuara nga Honda. Honda operon edhe në biznesin e energjisë diellore. Po, kohët e fundit. Nëse energjia diellore siguron elektricitetin për të prodhuar hidrogjenin, edhe kur mbetja e vetme është ujë i pastër, atëherë ku qëndron problemi? Epo, këta panele diellore 65 metra katror duan një javë për të gjeneruar elektricitetin e mjaftueshëm për të mbushur një serbator me hidrogjen, me të cilën mund të udhëtosh mesatarisht për 280 km. Amerikanët kryen gati 4.8 trilion km në vit.
Pra, do të na duheshin panele me një sipërfaqe prej 21.000 km katror për të përmbushur nevojat aktuale. Momentalisht përballemi me problemin se si të prodhojmë hidrogjenin, pasi ai nuk gjendet në natyrë në formë të lirë. Është gjithnjë i lidhur me ndonjë molekulë tjetër. Dhe ndarja e tyre për të çliruar hidrogjenin kërkon një sasi të madhe energjie. Si ndarjen e hidrogjenit nga oksigjeni në ujë? Po. Problemi vërtet është se na duhet një sasi e madhe elektriciteti për të shkëputur nga nafta, qoftë për të kthyer ujin në hidrogjen apo edhe për të karikuar bateritë e makinave me prizë. Nga e sigurojmë elektricitetin sot? Kryesisht nga qymyri, i cili shkakton ndotje të madhe. Nëse nuk purifikojmë procesin e djegjes së qymyrit apo të gjejmë burime më të pastra për elektricitet, do të bijem nga shiu në breshër. Prandaj duhet të kërkojmë burime të rinovueshme energjetike. Panele diellore për shtëpi. Panele diellore po përhapen shumë. Lendet i përqendrojnë në rrezet e diellit. Pra këtu ato përqendrohen. Po. Ne kemi lidhur sistemin elektrik me panelet diellore. Shfrytëzojmë energjinë diellore. Ky është një kontroll i energjisë diellore. Funksionon si një bateri. Mund të përdoret për të ngrohur ujin. Mund të rikarikosh baterinë e laptopit. Bëra një vizitë në konventën diellore në Washington. Atje zbulova një pafundsi panelesh dhe pajisjesh diellore. Vetëm lëre hapur. Materiali i panelit ton është elastik. Dielli duket sikur ka ardhur edhe në bodrumin e hotelit Hyatt. Panelet gjenden gjithandej, mbi shtëpi, në parqe dhe në ndërtesat e mëdha tregtare. Sikur ta blej sot, pas sa kohë do ta shlyej investimin? Për 8 vjet. 8 vjet. Varet sa energji harxhon. Dhe pastaj spaguan më për energjinë. Energji falas për gjithë jetën. E po, 8 vjet për të shlyer investimin nuk është keq, ndonse duhen 10.000 dollar për ta përshtatur për shtëpinë. Por nuk jam i sigurt nëse funksionon. Kështu që ndoqja garën e solarit që sponsorizohet nga Departamenti Amerikan i Energjisë, ku ekipe universitare konkurojnë për të ndërtuar shtëpinë diellore më efikase dhe më pas e vendosin atë në bulevardin qendror në Washington. Fatkeqësisht, dielli nuk u tregua aq bashkëpunues. Ç'kemi? Unë quhem David Sheridan. Gëzojmë që të njoh David. Gjithashtu. Mëngjesi është bërë nga dielli? Jo nga dielli i sotëm. Mirë, por ti kishe rezerva. Po. Pra mund ta ruash energjinë. Natyrisht është e vështirë të tregojmë se edhe me energjinë diellore mund jetohet mirë. Është e pastër. Mjafton të ketë diell. Po ai është divan diellor? Po. Është divan diellor dhe ushqen ventilatorët brenda për të mbajtur të freskët. Panelet diellore janë pas, edhe kapin dritën nga dritaret. Pra energjia vjen nga dielli deri këtu dhe magazinohet. Shtëpitë nuk vlerësohen vetëm nga efikasiteti i sistemit të tyre diellor, por secila duhet të gjenerojë energji të mjaftueshme diellore sa për të furnizuar një makinë elektrike. Sa më shumë të shkojë, aq më shumë pikë fitohen. Dhe vë bazë se ne jemi makina e parë diellore që udhëton përreth monumentit të Washingtonit. Teksa vizitova shtëpitë e tjera diellore, u mahnita nga genialiteti dhe entuziazmi i studentëve, të cilët nuk u stepën as pak nga shiu. Shtëpia jonë është projektuar nga student arkitekturës dhe të inxhinieris. Mund të zjejmë një tenxhere të madhe me ujë për makarona në 6 sekonda. Frigorifer shumë i veçantë. Është i furnizuar me energji diellore. Gjithçka furnizohet me energji diellore. Shfrytëzimi i energjisë së pastër nga dielli për të furnizuar shtëpinë dhe makinën duket diçka ideale, ndonse mund të mos jetë alternativa më e mirë për çdo klimë. Problemi kryesor me energjinë diellore është ajo shumë e shtrenjtë, rreth 30-70.000 dollar për një shtëpi të zakonshme. Nuk e di nëse ka ndonjë burim më të lirë energjie të rinovueshme. Era është padyshim më ekonomike se sa dielli. Panelet diellore janë shumë të shtrenjta. Jim Dilseni është një amerikan 24 karatësh. Ai ishte pionier i energjisë së erës në vitet 70 dhe të gjithë e morën për të çmendur. Sot ai vazhdon të ngrejë ende turbina ere në përvend, duke nxjerr fitime. Jim, cili është përfitimi më i madh i energjisë nga era? Amerika ka burime të jashtëzakonshme ere. 4 shtete mund të përmbushin gjithë nevojat energjetike për të gjithë vendin. Disa zona në qendër perëndim njihen si Arabia Saudite e erës në Amerikë.
Po ndërtojmë turbina, tre prej cilave do të mjaftonin që për 30 vjet të siguronin elektricitetin që do të prodhonin 158 milion litra naftë. Mund të plotësojmë deri në 30-40% të nevojave të vendit për elektricitet në një kohë të shkurtër. Gjermania sot siguron 6-7% të elektricitetit nga era. Por për të ecur përpara, industria e erës i nevojitet ndihma e shtetit. Industria e naftës merr 10-3 miliard dollar në subvencione çdo vit. Mesatarisht, projektuesit e energjisë erës marrin më pak se 200 milion dhe madje edhe kjo shumë e vogël shpesh nuk u jepet. Duhet zbatuar ligjet e ekonomisë. Por ama qeveria federale ju ka subvencionuar apo jo? Me raste. Si me raste? Na financuan në fillim, pastaj pas 2-3 vjetësh ndaluan. Nga mesi viteve 80 programet nxitse u pezulluan. Pra ata nuk ju subvencionojnë më? Jo, dhe industria u shkatrua. Po me naftën të njëjtën gjë bëjnë? Me ajsa di unë jo. Pra ne mund të sigurojmë deri në 30% të elektricitetit nga era. Po? Pra ose do ta marrim energjinë nga toka e Bin Ladenit, ose nga era. Çfarë ka të vështirë këtu për të kuptuar? Dhe nëse kemi një burim të pastër në vendin tonë, përse të mos e shfrytëzojmë atë? Kundështarët e turbinave të erës thonë se ato shkatrojnë habitatin natyror të zonës, vrasin zogj dhe prishin bim, si dhe shëmtojnë pamjen. Prandaj inxhinierët po instalojnë turbina ere larg brigjeve dhe në zona sa më pak të banuara. Por duhet jemi të kujdesshëm që të mos ekzagjerojmë me fatin e disa specieve zogj, kur fati i të gjitha specieve të tokës është në rrezik nga ngrohja globale. Shumë prej burimeve alternative që do ta shkëpusnin Amerikën nga varësia që ka krijuar nga nafta, gjenden këtu dhe janë gati për t'u shfrytzuar. Por ato kanë nevojë për financime afatgjata dhe të vazhdueshme, si dhe për mbështetje shkencore nga qeveria për t'i bërë rivale të naftës. Fatkesisht, strategjia e qeverisë sonë për burimet e rinovueshme ka qenë shumë kontradiktore. Por përtej burimeve të rinovueshme si ai diellor, i erës dhe etanolit, kemi edhe një zgjidhje tjetër, e cila nuk kërkon asnjë burim energjetik, e është fitimprurës. Është thjesht çështje një projektimi energjetik efikas. Vendos rrjetën në fillim. Shkojmë. Ndërsa kërkoja mënyra për të hequr dorë nga nafta, dëgjova për një fabrikë të ngritur nga Texas Instruments në Richardson, Texas, që është shumë efikase në përdorimin e energjisë. Ajo që më la pamend ishte pretendimi se produktet ekologjike nuk ishin të mira vetëm për mjedisin, por edhe për biznesin dhe mund të sigurojnë punë. Disa vite më parë, një drejtues i lartë i Texas Instruments ju bëri një sfidë. Nëse ekipi i tyre i projektimit do të gjente mënyrën për të ndërtuar fabrikën më të re të çipeve për 180 milion dollar më pak se sa kostoja e përllogaritur për 600 milion dollarësh, ata do të ndërtonin në Richardson. Në të kundërt, fabrika dhe gjithë vendet e punës do të shkonin për te i detit. Paul Westbrook është një ndër menaxherët e Texas Instruments. Qenë kam fix fare. Shkojmë. Mirë, shkojmë. Ky është ambienti i prodhimit. Kjo është sala kryesore ku kryet gjithçka. Paul, çfarë mendove kur shefa të thanë se duhet ta reduktosh koston e kësaj ndërtese me 180 milion, ose për ndryshe do të shkonte me ata në detit dhe ty do të duhej të mësoje kinezisht? Mu dukën të çmendur. Ishte diçka e pakuptueshme. Të gjithëve na dukej si një ëndër e keqe. Cila ishte gjëja e parë që bëre për ta zgjidhur këtë problem? Nisëm të diskutonim për ndërtesat që mund t'i sigurojnë vetë burimet e tyre dhe vendosëm të bënim një takim me Institutin e Maleve Shkëmbore. Pas shkëmbimit të ideve, ekipi i projektimit i Texas Instruments gjeti një mënyrë për të eliminuar një kat të tërë të fabrikës, një kursim i madh energjie. Ndryshimi më i madh që i bën projektit ishte reduktimi i sipërfaqes. Steve Pensoni është drejtori i projektit në kompaninë e ndërtimit. Panelet diellore nuk janë e vetmja mënyrë ekologjike, po ashtu dhe turbinat e erës. Sekreti qëndron tek shfrytëzimi me efikasitet i hapësirës dhe i burimeve që t'i jepen në një projekt. Ata ndryshuan procesin e ftojes së ajrit dhe riciklimin e tij natyror, duke eliminuar kështu kondicionerët e mëdhenj industrial. Tuba më të mëdhenj uji me më pak thesa reduktojnë fërkimin dhe jep mundësi atyre të përdorin pompa më të vogla që kursejnë energji.
Këto ide janë efikase dhe tërësisht të reja. Para se të fillonim këtë projekt, vetëm 10% e projekteve që na vinin ishin për të ndërtuar ndërtesa ekologjike. Sot mbi gjysma e projekteve janë ekologjike. Në fund projekti e tekaloi objektivin e vendosur me 40 milion dollar. Pra kostoja u reduktua me 220 milion dollar, dhe këtu nuk përfshihen 4 milionët që Texas Instruments do të kursej çdo vit nga konsumi i reduktuar i energjisë fal projektimit efikas. Shona Sowell është zëvendës presidente për fabrikat në botë të Texas Instruments. Kur njerëzit angazhohen për të arritur të pamundurun, ndodhin mrekulli. Ata krijojnë ide të reja, gjenerojnë pasion dhe ne tek kaluam një objektiv që na u duk i pamundur. Vërtet emocionuese apo jo? Dhe nëse e ke në gjak konkurrencën, e di që s'ka gjë më të bukur se sa të fitosh. Por natyrisht kjo s'do të thotë se konkurrentët tanë si Kina po humbin. Përkundrazi, e përballur me një sfidë të madhe mjedisore, qeveria kineze ka kthyer energjinë e rinovueshme në prioritet. Gjysma e ujit të 7 lumenjve kryesor të Kinës sot është i papërdorshëm. Një të tretat e popullsisë urbane thith ajër të ndotur. Toka për bujqësi dhe jetesë është paksuar ndjeshëm 50 vitet e fundit. Fal gjithë kësaj trysnie, Kina do të çndrohet në një kontribues kryesor në teknologjinë ekologjike. Kina ka 200.000 student që studiojnë projektim industrial, kurse SBA-t kanë vetëm 4.000. Pra përfytyrojini pak ta 200.000 projektues industrial që hyjnë në treg dhe projektojnë produkte dhe sisteme. Është fenomenal. E ardhmja do të jetë në dorë të Kinës. Por është e mundur që realizimi një Kine të blerë të jetë edhe më i vështirë se sa i Kinës së kuqe? Ky është projekti yt? Po, ky është projekti yn. Ja dhe qyteti i ri me turbina mbi çati. William McDonough është një lider në rang botëror në projektimin dhe ndërtimin e mjediseve ekologjike. Si arkitekt, ai po punon për të ndryshuar të ardhmen tonë energjetike, duke e çuar konceptin e projektimit të efikasitetit energjetik në një nivel të ri. Në zyrat e tij në Charlottesville, në Virginia, ai po na tregon planet për atë që mund të shndërrohet në një prej eksperimenteve më të mëdha të Kinës në ndërtimet që nuk dëmtojnë mjedisin. Projektimet e Billit bazohen në një koncept origjinal, të cilin ai e quan nga burimi në burim. Çfarë kuptimi ka kjo shprehje? Nën kupton përfundimin e të gjithë ciklave edhe heqje ndor nga koncepti i shpërdorimit. Ja shikojeni këtë karige. Ky është shembulli tipik i këtij koncepti. Kjo është tapiceria e re, e përzgjedhur për Airbus 380. Kjo është projektuar për të shpërbërë led. Pra, nëse e fusim në tokë, do të kthehet në dhe. Pra, ky koncept nën kupton kthim në burim. Po, kthimin në origjinë. Kjo është njëra pjesë e konceptit nga burimi në burim. Këtë ne e quajmë metabolizëm biologjik. Pra gjërat që kthehen në tokë duhet jenë të pastër, njësoj si një ushqim biologjik. Ky është alumini i pastër. Ky material kalon në cikle të ndryshme industriale. Sot është karrige, nesër mund të jetë një copë avioni. Ose një kanoçe. Ky është kuptimi i konceptit për sa i përket materialeve. Në Amerikë, idetë e McDonough-t po ndryshojnë pikpamjet e korporatave amerikane mbi projektimin. Pra gjithçka mund të kthehet në industri ose në natyrë. Por në Kinë ai është mirëpritur edhe nga qeveria kineze. Pse e përpjekur kaq shumë për të ndryshuar Kinën? 80% e kinezëve që banojnë në qytet nuk kanë ujë të pishëm. Nuk e kanë në sasi të nevojshme ose në cilësinë e duhur, dhe ata do të vdisnin po ta pinin. Situata është kaq e rëndë saqë atje po përpiqen ta zbatojnë këtë koncept në mbar qytetin. Billy e ftoi ekipin e xhirimit për ta ndjekur në Huangbayu për ta parë me sy tan se si koncepti nga burimi në burim po përdoret në Kinë. Ndonse mund të duket si i prapambetur, ky fshat mund të jetë ardhmja e Kinës rurale. E kjo është një shtëpi kashte. Shtëpitë e reja janë ndërtuar prej materialesh që kërkojnë pak ose as pak lënd djekse me përardhje fosile. Ato mund të treten në tokë pa e dëmtuar atë dhe janë të ricikluashme. E pransaj është një mur i bërë me baltë të cilën e morëm këtu. Në vend që të ndërtojnë shtëpi me tullat e zakonshme për argjile, të pjekura në zjarin e qymyrit, ata po bëjnë tulla me baltë të presuar të cilat vendosen dhe mbulojnë me llaç për të formuar mure. Futeni në presë edhe shtypeni. Nuk ka nevojë për zjarr dhe qymyr, e as për dhe, i cili është i nevojshëm për bujqësinë.
kështu që nuk ndjek qymyr dhe nuk dëmton fushat bujqësore. Është të thjeshtë dhe i presuar. I gjithë fshati është projektuar për të kursyer energji. Shtëpit kanë një çatim me kënd 15 gradë për të mbrojtur nga errërat e dimrit dhe për të rritur në maksimum ekspozimin ndaj rrezeve të diellit. Kjo është era e parë që fshatarët kinezë përdorin një sistem diellor të integruar në një rjet. Billy beson se Kina do të vendosë standardet energjisë diellore dhe do ta bëjë atë të përballueshme financiarisht për tregun e gjerë. Mendoj se Kina do të jetë ai vend i botës i cili do ta reduktojë koston e energjisë diellore në mënyrë që edhe pjesa tjetër e botës ta përdorë. Pasi kostot e prodhimit në Kinë do të mund ta reduktojnë çmimin e paneleve diellore. Natyrisht që Kina sot është e mbytur nga problemet ekologjike dhe shumë prapa perëndimit në çdo standard mjedisor. Por zyrtarët kinezë të niveleve më të larta qeverisëse po e dëgjojnë Billin dhe nëse gjërat në këtë fshat eksperimental shkojnë mirë, atëherë ai mund të shndërrohet në një model të rindërtimi. Është një strategji shpresdhënëse, sepse nëse të gjithë në Kinën rurale do të jetonin kështu, konsumi i qymyrit dhe i drurit për zjarr do të përgjysmohej. Momentalisht, na duhet të gjejmë një mënyrë për të bërë këtë ide realitet. Pra mund të jetojmë të ardhmen sa më shpejt, sepse kështu do të mund të tregojmë fëmijëve tanë si i zgjidhëm problemet me të cilat përballeshim dhe se gjithçka e bëm për hir të tyre. Bill, kur të dëgjoj, nuk di nëse më vjen të qesh apo të qaj. Jemi vetëm disa orë larg Washingtonit, por këtu pa kusht një. Ndërkohë që 15.000 kilometra larg në Pekin, idet e tua po përkthehen në gjuhën kineze dhe po zbatohen e po citohen nga drejtuesit e Kinës. Kinezët e dinë se gjenden në krizë, kurse ne jo. Ne nuk e ndjejmë se jemi në krizë. Vetëm tani po nisim ta kuptojmë. Sikur të ishe për një ditë mbreti i Shteteve të Bashkuara, cila do të ishte gjëja e parë që do të bëje? Do të flisja të gjithë fëmijët. Do të paralajmëroja të gjithë të rinj. Ata do ta sjellin ndryshimin. Brezi tjetër. Kur fëmijët ta dëgjojnë konceptin nga burimi në burim, ata do të kuptojnë më njëherë. Madje ata mendojnë se bota funksionon pikërisht kështu. Dhe habiten kur zbulojnë se ne krijojmë materiale helmuese që shkatërrojnë planetin tonë. Billy ka të drejtë. Shumica e fëmijëve e kuptojnë se kjo nuk është krize energjetike që kaloi brezi prindërve të tyre, por diçka shumë e thellë. Problemi është se brezi i radhës do ta marr pushtetin vetëm pas një apo dy dekadash dhe deri atëherë do të jetë shumë vonë. Ne kemi që tani burimet alternative, të cilat mund ta reduktojnë shumë sasinë e naftës që konsumojmë, nivelin me të cilin po ngrojmë planetin dhe varësinë që kemi krijuar nga qeveritë të këqija. Do të rrisnim edhe rivalitetin e kompanive tona në teknologjitë ekologjike, industria me ritmet më të larta të rritjes në shekullin e 21-të. Me shumë pak mbështetje nga Washingtoni dhe subvencione të rregullta, të shpejta dhe të vazhdueshme, ne mund të krijojmë hibrid me prizë, energji nga era, etanoli dhe dielli dhe të rivalizojmë me naftën që sot. Por kjo kërkon një stil të ri drejtimi, që duhet të kuptojë se mbrojtja e mjedisit nuk është më një hobi prej snobi antipatriotik. Të jetosh, të mendosh dhe të veprosh në mënyrë ekologjike është vepra më geostrategjike, më e vështirë dhe më patriotike që mund të ndërmarrim sot. E blerta, miqtë mi, është personifikimi i ngjyrave të flamurit tonë. Le të kalojmë një herë nga shtëpia e bardhë e të shohim nëse mund ta marrim presidentin për një xhiro. Ja edhe shtëpia e bardhë atje tej. Duhet të gëzohemi nëse ai e qafë limuzinën dhe e zëvendëson me një makinë të blenduar që furnizohet me energji diellore. Bota do të ishte vend më i mirë. Jo, jo, nuk lejohet të filmoni në këtë zonë. Dilni që këtej, nuk keni leje për të qëndruar këtu. Në rregull, në rregull. Do të ndodhë dhe i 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 ndodhë d
Super Sport High Definition, botërorin e luan ti. Tur veror në për Shqipëri, për prinder, gjyshër, fëmi. Junior TV kërkon talente, zbret në qytetin tuaj. A doni të hipni në skenë të performoni këngën tuaj? A doni të vini në planetin Krip Mjalza 2010? Bëhuni pjesë e kësaj aventure. Junior TV, me ju në nyje.